Nesër në New York fillon raundi I dytë I negociatave mes përfaqësuesve të Maqedonisë dhe Greqisë, Vasco Naumovski dhe Adamantios Vasilakis, me ndërmjetësim të mediatorit të Kombeve të Bashkuara me Tjunemic. Ndërmjetësuesin e negociatat për emrin do të takohet me negociatorët në përpjekje për të gjetur zgjidhje të kontestit historik për emrin mes dy vendeve, që për Maqedoninë është pengesë për integrimin në strukturat euroatlantike. Nimic dje në një intervistë për televizionin grek RT u shpreh se nuk do të jetë propozim të ri për emrin, por do të bisedojnë për propozim ideja të cilët janë diskutuar edhe në të kaluarën.